thonë për tregtarët që ose për njerëzit e fshatit që janë hileqarë? Nuk duhet dominoj paraja, duhet dominoj shoqëria. Paraja vetë vjen. Sakrificat fuqishme, të kesh tremur rripin të kequ në shkollë. Mirë se vini miq në Real People. Takohemi edhe sot bashkë në episodin e radhës për të bërë një intervistë shumë të këndshme për një personazh që ma zuri syrin rruga. Pra, duke vozitur ne për të kthyer në qytet, donim dhe pak zaron fshati. Dhe mes tyre del dhe mbin si një zambak Astridi. Astridi i cili mbi emrin e ka Kashari, me origjinë është nga Kashari, por me breza është i rritur këtu. Ju do thoni ku është këtu? Si quhet ky fshati? Kasharaj. Kasharaj. Ky fshati Quhet Kasharaj. A ky është Kashari? Kashari, po. Po ti je nga Kashari i Tiranës. I Tiranës. Tiranë, rrej këtu prej 200-300 vjetëve. Si ka mundsi? Po ikur shpejt. Ikur shpejt, me fjalë gjyshrit. Arsyeja nuk dihet pse kanë ikur. Për çfarë dyshon ti vet? Po lëvizje kështu me fjalë më tepër ekonomike. Ekonomike, se im gjysh këtu. Kur ka ardhur, i ka bler tokat. Shikon të tokë këtu. Po. Kjo është toka jotja? Që është toka ime, Razan Arvari, ka sa 3 hektar tokë. Që unë sot nuk marr asnjë lloj kompensim. Kjo. Në shtrohet rezervarit për 45 vjet, unë s'marr asnjë lloj kompensim. Do thosh ti ore, ti vetëm je? Jo. Njerëzit, pjesa më e madhe me fjalë njerëzve të mi ka vdekur. Kam një vlla, me fjalë, pjesa tjetër kam vdekur. Babai vdiq, po gjyshi po. Pra fshati quhet Kasharaj. Kasharaj. Po pse me këtë emër? Sepse kjo mendoj do të lëm historisë, se di pse, por që me qenë se fshati Kasharaj dhe mbihemi Kasharaj. Gjitemi lart çuna të shohim pak sepse Astridi më tha që është një nga pamjet më të bukura. Po, është pamje e bukur fare. Shumë e bukur Astrid? E rrallë. Mund të përkashi liçenit të artificial Tiranës. Është Vetëm se nuk ka park. Po të kishte park. Po. Po të kishte park. Vetëm se Astrid ti e paske hapin të shpejt. Po. Më prit mua se më rrëshkitën mua këto. Po shikoj. I kam me kuadrata. Ti ke me kuadrata. Po unë çuna ti kam shumë heronj në xherime. Dhe mbajnë kamerën dhe ecin, tani po urzuam do urzohemi ndonjëherë se ti ke vetëm këto 2 lop? 2 lop. 2 lop, ë? Kjo është ekonomia ime. Marr 100.000 lekë pension. Sa? 100.000 lekë. 100.000 lekë pension? 100.000 dhe 100 lekë brava. Po. 100.000 lekë. Çfarë do bëjmë me 100.000 lekë? Sikur më thot njëri more. Mi jep atë lopë ti, po ti jap tani vend. Po nuk di se ku të shkoj. Çfarë do bëj? Ku do vete? Pse nuk të pëlqen që rrinë lopët? Jo. Tani, ti kushtohem 2 lopëve. Mos marr asnjë gjë të fus në xhep. Pagura e qumshit 1.500 lekë. Të çojmë 5 pagura e qumshit, më 7.500 lekë. Për 30 ditë, për 7 ditë bie 200.000 lekë. Qofse shitet, po s'u shit. Merë bie djathtë. Djathtën kush do haj? Kush do haj djathtë? Kush do ka shumë djathtë? Djathtë shitet. 6.000 lekë kilën nuk shitet prap. Në fjalë, këtu ish për të gjykuar herë para. Ish për të gjykuar. Asa ne varet nga shumë gjëra pastaj. Ekonomia, njerëzit s'kan para. I vjen rrotull pagues qumshit ai, do më japësh kaq atë? Jo ka shumë. Po do më japësh kaq atë? Detyroj më japin se gjykoj. Sa ka qenë çmimi më i lirë që e ke shitur pagurën e qumshit? 600 lekë. 600 lekë pagurën e qumshit. Vetëm që ta hiqe qafa. Po, 600 lekë. E kemi shit pagurën e qumshit. 600 lekë nuk bëndej më shumë bëndej pagurë ujë se sa i pagurë e qumshit. 600 lekë. Unë kam 30 vjet të shes qumës, me fjalë. Me këtë sanatje ma. Kur ka qenë koha e artë që ke bërë para? Po. Ka qenë 94 dhe në 2004. Nuk pyeste e tregtarit se sa ishte domate me kaq, hidhen makinë. Mora ato 5 lekë, bara ato shtëpi ka shku 40 milion lekë. Kjo shtëpia që ke bërë poshtë, 40 milion lekë në atë kohë? E kam bërë unë me durët e mia, se mos ta. Edhe e ke punuar vetë shtëpinë? Po, mujën e kam punuar vetë me çatime që shikon deri në fund. 40 milion lekë.
Qesh pa lek, njële po pa lek, se mori shpia. Kaq. Po shqyr, kam ato kalamaj mirë, janë vetë mirë me gjithë Ti grua. punove vetë për një shtëpi. Po. Po si ka mundësi në ato vite u bë kaq shumë para? Ja, shiko tani. Ndryshojnë sa gjëra në atë kohë. Jo si në këtë kohë, ndryshojnë sa gjëra në atë kohë. Pse? Po nuk ishin këto, leku ishte qikës më lartë, paraja ishte qikë më lartë, vlera ishte më lartë, e mallit. Ke parasysh, lëviste, kishte qikë lek. Tani s'ka lek. Kush ka qenë në drejtim të shtetit në atë kohë? Po në 2004, mendoj që ka qenë Sali Berisha. Berisha? Po, se mu. Po, jo, atër, ai ka qenë. Se në Po 94? 2000, 94, ai. Po, 92 në mori ai, ke parasysh? Ata në 2000, ai që majtë ishte të vjetë. Po, tani nuk ka marrë rama. Pra ti more tokën, po serën, qa e bërë? Më në fund serën unë e prisha, Pse? po shikoti, që të punosh serën 11 veçar, fillova një qa shqetësime, herbicidet, pesticidet. Çfarë shqetësimesh fillon? Po, zemra filloi të godas, se nuk ka nerë njeriu të punon me serën. Temperatura, vapa, pesticidet fillojnë, agravojnë, primarja, e më tha muj, në serë, tha, po e deshe kokën, tha, më shvinë ma, u detyroja e shqita. Nëse ti ha 2 kastravec, një me dhe një pa, Po, si puna kastravecit. Si puna kastravecit është shumë bimë të tjera bujësore. bujësore, po. Kastravecit, po salin kastraveci, po salin. Fillon nitratamoni, fillojnë stimulus, Po. shumë bjera, që ti e konsumon. Ai stimulus, ai nuk do të japi sot, do të japi mas 10 vjetë, mas 11 vjeçari. Ai që në organizm, fillon ai, agravon atë, kërkon, ngric, ngremon. Edhe jeta mesatare mësane nuk shkon më shumë se 50 vjetë. Nuk kam më keq. Po si e dallon ti? Ti si e dallon që ai ka pesticida? Shiko, E dallon në shije? Në shije. Merr një kastravec që bëhet në fushti. Merr një kastravec që bëhet në serë, e shikoj që shije ka. Ndryshon ai në fushës, se ka ajrimin, ndryshon ai që ishte bllokuar. E kuptoj. Ua, çfarë mrekullia. Ky ishte sipërfaqja 120 hektar tokë, Aha. po ka 10.800.000 metra kub ujë. Po, Dhe përdoret për vaditje, ëh? jo. Jo, që është thjesht për freskimin e qytetit që nuk shpërdor asnjëherë për vaditje. Po lopa, shi sa kurioze është. Ja pse është kurioze lupa. Ha, E para s'u ka pas asnjëherë juve. aha. Një. E do të di që gjë. Gjaja është më kurushtare se sa. Është shumë kurushtare. Ajo do të di më shumë nga ti, nga unë. Pavarësisht se s'flet, po ajo kupton Mos na godit çuna tore. kush lofte, E. gjallë në botë. Ata të viti marrin erë, ja. Po, Po, po. edhe Ma ka pak edhe Gertin, ma ka... jo. Si që bëjnë, se ata mësuhan një herë në qikë bukun që ngejtë. Po, Edhe kujtojnë se, jes baba. Ti kalojmë qikë shukë? po, kaloj. E, po, ti kaloj se, hesu. Ha, jesë. Hajde shoku, ec para, Astrid, po bakti, kaq është numri maksimal që ke patur? 2 lop? Dy, nuk majtë do të më shumë. S'mban dot për Jo, shumë. do të ha. Do të ha. Gjaja do të ha. Ska. Po ti lësh Po, të lira po, si që rrit kështu. Ë? Ti lësh të lira si që rrit kështu. Shiko. I shiko tani ti, që ka barë. Po gjedhimi s'ka barë. Ja, gjajegën. Po gjedhimi s'ka barë. E di që më bëri tjetër për shtypje? Ura. Ke shumë flok. Po. Do ta shpjegoj ura. Edhe po mendoja, Im gjysh sa ka- vjeç je Astrid? Heci i mush 65, heci 66. 66 vjeç kur e ke ditëlindjen? Në 10 maj. Në 10 maj mbush 66 vjeç. Dhe ti ke flokët si tishe, Shiko tani. shi sa të dënduri ka qënë, ha? Shiko tani. Im gjysh ka vdek me flok i 110 vjeç. Qarë thua, gjyshi 110? 110 vjeç ka vdek me flok. Ama, për le se gënjen për 110 vjeç, ku paska? Ai ka qenë 1860, ka vdek i 1969, kam qenë 9 vjeç. Unë. Ua, I matë 90 vjeç po me flok. Unë nuk e di se sa do vete dhe do kem flok apo jo, këtë s'jam i gati. po, për thënë vërtetën deri tani e ke flokun super të dëndur. Ishte varet na geni, nga raca.
Asnjë gjë tjetër. Mjekrën e pas ke hequr. Mjekrën e ke hequr, them. Yzmetin vetes ja ke bërë. Si e kam hequr? E ke rruar. Po, normale, që të dërrim me mjekrë, në këtë moshë me mjekrë. Pra e gjen kohën flas, edhe të heqësh, Të të rruash mjekrën, edhe të kujdesesh për 5 veten. minuta. Jo, 5 minuta. Çfarë ore zgjohesh, Astrid? Si gjithmonë orë 6. Në 6 të mëngjesit, ë? 6. Po kur fla, në çfarë ore? Në ora 8:30. E Lodhem gjithë ditë. e darkës. Lodhem gjithë ditë edhe Sa orë ndan këtu duke qëndruar në baktin? Në valet tani, në valet. Se unë nuk kam vetëm bakti. Dhe shkoj në shtëpi, edhe kam punë tjera. Çfarë punësh ke? Shumë punë, kam zojq e fjallë. Kam zojq aty që do të kujdese, do të hanë, do të pinoj. Kam dhe shpinë aty. Në kështu që rri, po të thush, me se 10 orë dhe në kam. Thonë për tregtarët që, ose për njerëzit e fshatit që janë hileqar. Për shemë. Janë hileqar. Në shkuptim, në drejtim, në liqarë. Nuk punojna. Jo, Për sa? kur vjen puna tek tregtia. Tregti, për tregti, qa tregti ka fshati tani? Bën hile fshatari? Për shka dhe me filis? Ne e shpa e se do të pa hile, jo me hile. E ke holluar ndonjëherë qumshtin me ujë? Me ujë qumshin. Që ta shesësh. Nëse shesim do të qumshin pa ujë, jo me ujë. Nuk pa shesim do të pa ujë, pa ujë, pa ujë. Nuk pa shesim do të pa ujë, jo me ujë, nuk bandë maki. Sepse? Arsyeja. Gjithmonë qofshën do të shes qumshin, u kam të 3 juve klient. Shemu, se unë qumshin shetë pajtur. A që të tjeti. A i të më thotë mu, aspejte, sot qumshin nuk ishte si tje. Arsyeja. Arsyeja tjetë, do këtë ujë. Se arsyeja tjetë s'ka. Atëra, o do largohet klienti, edhe unë s'kam interes, kështu që unë do ta shes pa ujë, që të me klienti që të shes. Të ka pëlqyer gjithmonë tregtia, Astrid? Jo, e kam lutur tregti. Po, kam punuar me E ke punuar në Po, tregti, kam punuar me tregti, po. Çfarë ke patur qef të bëhesh? Atëherë unë kam punuar më shumë me baqë, unë shes një shelti, shes në i bame, shes në i qepë, si shigur, me qa përdoj shes. Ti vetë ke patur qef të bëhesh biznesmen? Jo. Neve më tepër neve ka qenë halli që na ka shtyrë. Se të merrem me këtë punë, po jo se kam pas qef që të merrem me biznes. Jo. Pse, çfarë do kishe patur ti qef në të vërtetë ti? Shiko thani, që ti jesh biznesmen, unë mendoj që flas për ata që ishte pastër. Po sot gjem në biznes të pastër në sot, për moment, unë besoj se jo. Çfarë bën njeriu të jetë hileqar? Shiko tani, e konsideroj marrim, po shkojmë tek një treg. Ku shesin gjithë domate, perime, kur aty më vezë, gjitha. Shikon atjeri, ai tjetër çmim. Jesë 7 metra më tutje, tjetër çmim. Po dalë zot. Ne bashkë i murëm këto atje në treg. Sa morë ti, morë unë. Ti ka stravesh 1200. Ai 1000. Domatja në treg 1200. Ti 3000. Po nga atje për 200 metra arrin kjo pse? Ne për 200 metra duke ti kërkon të marrësh fjalë vjen 2000 lekë. Ne kemi fjalë që nuk jemi të pastër. Ne e dim jemi tepër sinqerë se sa kemi marrë mallin, po jemi me këtë që o burra ta çuash. Prandaj që Po pra, po pse bëhemi ne hileqar? Shiko, tendenca është për të Cila është tendenca? tendenca për të mbledhur më shumë para. Për të qenë, për të rrahur ata si të thush që ja, me fjalë, sot nuk merret me fjalë konsiderohet shoqëria, as shoku, as miku, madje as vllai. Sot është paraja. Po pa të para, nuk me nërë nuk pyet as për me fjalë. Kjo është tendenca. Kush të gërmëlloj ose kush të rrahi më shumë para. Me fjalë, ne nuk du ndim. Pra ti mendon që njeriu mes njeriut edhe para zgjedh para? I shumë i egër. Zgjedh para, po, zgjedh para. Po. Nuk do di as për shok, as për gjë. Ti e ke qef paran? Jo, në krahasim. Për një shok, për një mik. Qoftë edhe për një gjë që dua.
kur vjen puna, do të qëndrojmë ashtu si duhet. Nuk shpuna për para, po dërmohan ata atje, jo ne që e marrë me ciqe, ata që janë atje sipër, po dërmohan për para. Po që kjo pyti që e kam qef paran, çdo njeri e ka qef paran, edhe Trumpi e ka qef paran. Po e fjala ishte, nuk duhet dominoj paraja, duhet dominoj shoqëria. Paraja vetë vjen, një shok s'ke gojë, një mik s'ke gojë. Paraja nuk është gjithçka, është shoqëria gjithçka. Keti një shprehje të preferuar në jetën tënde? Që tani, këto gjëra ka qenë në shkollë, nuk jam shumë i shkolluar, ka parasysh. Po mirë, ti ke shkollën e jetës. Po. Ti mund të kesh bërë shkollë jetë shumë herë më shumë se sa unë. Kam përvoj. Po. Kam përvoj. Çfarë ke kuptuar ti në përvojën tënde? Tani, nëse do ta nisim nga koha, në pashme, jeta ka qenë me volumose, me dashur, me ardhur, shoqëria me afruar, një gëzim, një hidhërim, më të përbashkët, më të mbledhur. Po se sot, të përcarë, me fjalë, një shoqëri me fjalë jashtë standardeve. Nuk di të bësh një mohabet, s'di të ulesh me një kafe të bësh me fjalë të mblidhesh, të kënaqesh, të bësh një bisedë. Sot, njerëzit me fjalë shkoa më e egër që mund ta mendoj unë, po çdo njeri sot i shkoa më e egër. Sot nuk dojë që të kesh as të jesh. Do të jetë në vetë të shkeli me kam. Kjo e bën njeriu tani. Se ti kërkon tani që të më shkelesh mua. Për shembull, në një kohë që unë kam shumë të drejtë, për diçka, pak rëndësika. Sot shoqëria është me dërmuar sa kur. Ti mendon që sot është më e dërmuar se çka qenë më përpara? Po, më e dërmuar sot. Ti vetë nuk e bërë shkollë, sa vite shkollë ke bërë? 8 klasë. 8 klasë. Çfarë ke patur qef? Unë e para kam qenë usta, zanatçi. E para kam qenë në zanatçi, në përdasma. Çfarë ke bërë në përdasma? Unë klarinetist. Ai ke rënë klarinetës? Po. Vërtet? Po. Ke klarinet në shtëpi? Kam. Kam Po sikur të luajmë pak bashkë në klarinet. Pse? Nuk jam ne. Të ishte ajo kohë e gjagjit. Mund më shifje me lopti. Se unë këshim të më kurën, e vim kurën, do thonë që sa lek mire. Mire 2-3 lek. Po 2-3 lek atëre, e di që ishim? Vetëm duke luajtur me instrument? Po, me instrument. Di që ishim? Po ke qenë me ndonjë grup apo si? Saze, kështu, si që thonë. Ke qenë me një grup me saze? Po, me saze. Aha. Kur ka qenë hera e fundit që ke luajtur? Po, unë luaj çdo behar. Po. Bëjmë ne për sjellje kështu. Po, bëjmë ne për sjellje. Marrë 100 lek. Unë shkani, me fjalë, unë shkani halli, millim në hall. Ma shumë, të dasma s'kas. U të mërton këta ma, ka i. Gati ne pa myllim ciklit. Pse mendon që po e mbyll? Ti akoma i ri 60 vjeç. Njerëzit ti më the që gjyshi jot ka vdekur 110 vjeç. Po shiko. Ai i 110 vjeç. Kur ulesh hante buk, Allah ta ketë, kishte përpara, nuk e di si thoni ju, ti Tirana sa. Kishte 7 sahana. Sot ti nuk mush do t'i pjatë, tash buk. S'ka, atëherë i mush 7 sahana. Qa donë të i të hante, qa ti donë të shpirti e ti. Po se sot, i ku sahana. Me sahanë do ullë si të ngrijesh. Bilës do mendosh, dale se do vitë hajde tjetë. Ka qenë bëllek para. Ka bëllek të një. Bëllek e qenë sot, ka bëllek të s'ka para. Se çdo familje do i kile mo, do i kile kastravesa, i do gjitha. Po të ndaj banane, po hese blejë. Se më thonë kalamajnë, o baje, shiti lopë, i shqesë, më qështë tani, ku do vetë? Pëthoj ku të vete, ti qështë. Ku do vete? Shpi, që të bëj shpi? Ore, që të bëj shpi? Anaj, jemi lidhë me të lopë. Pse të thonë fëmijët shiti lopët? Shiti, shtërturë të rrisë me lopë. Tërturë, po shiko tani djere, s'ka barë. Po kur t'i zjerë së në dimër e ta ikin, se du në të hanë. Tani ka bare, qëndrane, është tërturë, të kesh lopë shpi, do t'jesh shumë punëtor. Shumë fare. Do t'jesh geniale, të kesh lopë në shpi. Do të hanë ato, të hanë shpirë dhe të bësma të jasë. Po.
Të ka ngordhur ndonjëherë në një lop? Jo, s'më ngordh lop, mu po që e ka fjalën të thonë, po ti se vjen puna për të ngordhur, më mirë mos e maj fare. Jepi ti që bën zmet. Sa fëmijë ke Astrid? 3 kosa. 3 çupa. I ke shkolluar do? Po, 2 kam të shkolluar. Po. O, sa mirë. Për çfarë? Studiojnë? Njëra është mësuese, nuk është në punë. Njëra si ta thash, ka marrë për mjekë, i në Itali. A, një vajzë ke bërë mjeke në Itali? Në Itali. Atë s'njefësh diploma, nuk e di se çfarë. Do të Ku studioj mjekësi? Në Tiranë? në Elbasan, Në Elbasan? të Gjuvan. Mjekësi e përgjithshme? Nxënëse mirë? Po, për të se u diplomuar do thosë ishte mirë. Nuk ishte me fjalë e 4-s dhe e 5-s, po ishte 7-s e lartë. Me sakrificë ke rritur? Po sakrifica të fuqishme, jo ashtu, sakrifica të fuqishme. Të kesh trengur rripin të kequ në shkollë. Sa para u ke pas dënë vajzave? Sa para u jepje për të shkolluar? Ajo, me fjalë i donin për të hangur, për të veshur, me libra. Me fjalë, çdo muj, goza mire na 300.000 lekë. Po ku të ka dalë të llogaria me kaq para? Po, e do të shpjegoj unë. Veç punës time personale. Kishe punë ky, do vejmë të ky, do vejmë të ky tjetër. Do punoj, do me 10.000 lekë atje, 10 atje, 20, si mas punë. Me fjalë kam jetë në sta. Bajmë nivellime, bajmë shtrime, bajmë sovatime, i bajmë gjitha. Sa? Po ti si usta, pse nuk shkove jashtë? Thonë që në emigracion ka shumë para. Po tani. Arsyeja ka qenë se unë kam pas 2 prindër, që të dy unë i ka pas smur. Edhe u detyrova që qëndroja këtu, se s'mu të lijet do të vetë. Edhe për hatër të tyre nuk shkove në emigracion. Nuk shkoj. Po. Jo për hatër të tyre, po kush e kupton dhe kush ka prindër, du ta mendoj mirë, po ti se do t'i kthej kurrizit, se ta bëjmë vetë seta, edhe u ba. Neve i bëm. Unë neve, së kur të nga bëjë se di. Tani do më fali muzim, se ato 10 janë botit. Edhe unë. Shkojnë dal nga dal atje. E po bëjnë salar ato edhe. Dënon mu e. Të dënon, Po më gjubit mu e gjysh. Sa vite ke i martuar? Unë e martu në 95-ën. Po. Kam plot 30 vjeta basha 31 vjetë. Në kohën kur fillove të bëje para u martove, ha? Po normal edhe një ban 5 lekë. Ban 5 lekë. Ku e bëre dasmën në të kohë? Dasha kam pas shtëpi. Në shtëpi, ha? Shtëpi, bashkë. Vetë luajte mesaje? Jo, mora shok të tjerë. More shok të tjerë, ha? Mora shok të miu. U njohe me dashuri apo me shkesi? Me shkesi. Me shkesi. Më bëri përshtypje sepse njihje Trumpin. E lexon politikën ndërkombëtare? Jo, lexoj në televizor. Në televizor, ndjek politikën, ha? Te YouTube. Në YouTube? Te YouTube, vetë. Je që je këtu thuaj në qikë të më bëjnë subscribe mua të kanali YouTube-it. Qysh? Të abonohen të kanali imi YouTube-it. Ku të abonohen? Njerëzit që po na ndjekin. Thuaj në qikë ftoj të abonohen aty të kun. Se unë s'marrë vesh të me ata. Abonohuni të kanali imi YouTube-it, bëni subscribe, që të ndihni intervistën me Astridin dhe shumë intervistat të tjera në vazhdim, të kanali Florigjini. Florigjini. Me mbi emër Gjini. Me mbi emër Gjini? Po. Nështë kanë lushe me mbi emër Gjini, me nej. Në lushnje? Po, me mbi emër Gjini, po. Po, mos ka ndoshta nga ata të cilët kanë qenë të përndjekur politik. Bashkëshorten si e quajnë? Dalëndyshe. Dalëndyshe? Çfarë mendon ti që ka qenë sekreti marrëdhënies tënde me Dalëndyshën? Që jeni akoma bashkë? Se shkojmë pëshu, kajke. Shkojmë. Shka se sekret, shkojmë pëshu. Shkojmë, kuptohemi njëri tjetrin. Çfarë mendon ti që duhet kenë si këshill të rinjt? Gjo tani. Për mua, kjo rini që sot. Kjo rini që sot. Ta rrofshin, po nuk e krasoj këtë rini unë me rinin e mpashme. Kjo rini sot. Sot këtu, ose vinë njerëz këtu. Vinë nxënës,
Edhe mund më banë beshtypje, mua, se jemi 10 meqë, ju jeni fëmijët e mi. Mësusja mrapa, ata që nuk flasin. Edhe unë një ditë për ditë e thash mësusjes, hajde që. Hajde që thaj, që kishë. Thash unë, hajde. Profesore? Po. Thash, do të bëj një pyetje, ose thjesht tash një shëngjiri. Po. Thash unë idiom të kalamaj, thash unë që flasin të nxënësit. Po, tha idiom. Po, thash unë, si nuk më ndërhyjnë? Që të bajtë? Goditje, thash unë, kotë. Hece goditje, tha. Hece goditje dhe e merë veshtë. Shikoj e tani. Në më para, në ashtërin dhe mësusit në tokë. Edhe jo në këtë edukat, jo në këtë edukat. Jo. Një edukat, tani një edukat e shturë. Të ka rahur në njërë mësusit? Mu? Po. Po. Një shqipje nërë, një rinie me fjallë, jo pëlqyër. Rini, jo pëlqyër. Unë që shikoj për ditë, djoj për ditë, sa s'ka raptë, po çdo ditë tu ishtë miting, se vitë. Nuk është ma ajo rini që ka qenë, ajo edukat që ka qenë. Ti vetë, rinia sot po largohet. Të lutem, janë shfyje që largohet. Pse largohet? Ekonomia, basë për jetë më të mirë. Ti vetë je penduar që si larguar? Jo, se penduar fare. Jo. Po vajzën pse e çove në Itali? Se u fijua dhe e mori fijur, ishte detyruar. Okay. Po. Por ajo me zemër do kishte qëndruar këtu. Kush të qëndron më afër, një vajzë apo një djalë? Se thonë që vajzat janë bekim. Jo. Ajo varet nga origjina e familjes. Nuk varet dhe lesë që thonë, o djalit len rrugë, jo. Ajo është kulturë. Nëse kemi të bajmë me një kulturë, se kultura varet nga familja, sot thonë që e varet nga shoqëria, unë nuk e them këtë, kultura gjithmonë varet nga familja, nuk varet nga shoqëria, ai që ka mbajnë kokë varet nga familja. Andaj që nëse kemi djem që ja kalojnë vajzave. Kemi djem që ja kalojnë vajzave. 100 milion herë, jo 100 herë, po 100 milion herë. Po kemi dhe vajza që thomë që s'kemi që dumë djem. Se ka nga ta që thonë, o babe, du 5.000 lekë më sot. S'ka mu, thotë e, pak s'ka. O lekë, thotë e, ose diçka do ba. A ishtë nuk ishtë djallë. A ishtë jakë madhë. Si ke quajtur? Vajzat, si u ke vendosur emrat? Një është Emiliana, ishtë në Greqi, Resilda dhe Eva Diola, ishtë në Itali. Çfarë moshe kanë? Ajo është, si ka mosh 30, kjo 27, ajo tjetra 25 vjeqe. Ti e bërë gjysh? Po. Je bërë dhe gjysh? Po, kam ka 3 quna ajo. Ajo më madhe. E madhe, ja? Po, ka 3 quna. Të merë malli për to? Po ka lamajte? Po, që pytis më. Më ngre dheu, e. Kër e shikojnë televizor, më ngre dheu. Në malli gjyshe. Keni dyrë këngën e Vaçe Zelis, jo këngën e gjyshes? Të ngrenë qimet të pjetë. Jasë më ngrenë qimet të Ma këndo pak. E? Ma këndo. S'këllaj të të mamë. Pak, fare. Pak. Jo, edukat muzikë. Në cilin, si... Po, ka qenë shkollë këtu. Këtu në Kashare, Po, fshati ka qenë brenda, vëlla. Nuk ka pas fshat atje, ka qenë brenda fshati. Ka qenë këtu ku është rezervuari? Ishtë transferu fshati Shqipër. Në 85-ën, po, ka qenë brenda fshati. Kujt i ka dhënë mësim Vaçe Zela? Vaçe Zela ka dhënë mësim nga datlinës... Vajzave të tua u ka dhënë? Jo. Datlinës 28-a, 50-a. Logaritë, fjallë, para, mos gaboj, 7 vitve, shujbje, po. Wow, kur e ti për herë të parë live duke kënduar? Në për koncertet, me fjallë, edhe kur ishte... Që shkalloj e ti, se mos gëdet makinë. Jo. Se harroj shumë, nuk e di. Jo, për Vaçe Zelën, po më thoje. Kur e ke parë për herë të parë live duke kënduar? Nuk kujtohet. S'të kujtohet? Nuk kujtohet. Unë e njeh shumë në YouTube ku vjen puna, më fal që... Cila është kënga jote e preferuar nga Vaçe? Kënga gjyshes. Po ma këndo pra pak këngë me gjyshes? Po pak fare. Nëse ti rradhë, do t'i dish rradhë vargjet. Do t'a dish rradhë. Po pak o? Po se ti e gjamësore, po që më pëlqen, me fjallë.
Po ti e dëgjon për herë atë, si mos më thuaj mua që si ja di këngën. Ja, të lutem. Ta luaj unë pak atër, me që ti e. Ja, shuaj më se gati. Ta luaj unë. Ti u plake faj edhe u thije, kështu? Kështu fillon? Ti u plake Edhe sot jam 25 vjeç, kam drejt një ditë të skenë. Jam shumë tifoz personal. Të emocionon shumë, ë? Shumë fare. Pra je një fan si Vaçezelës. Po, Po këngëtar tjetër i kohëve moderne, kush të ka pëlqyer? Që ke dëgjuar? po. Vaçezela për mua është ta ka plot, ishte pas mësu. Po, jep se jam dëshja. Po para Shevi Simaku? Mirë, jo, qenë këngëtarë unë i kam parasysh gjithë. Sepse, kur fillonin koncertet, festivalet, ne muzikanët i kishim në sytë e ekranit. Pse? Po sa dilshim ne, sa ditë një këngë, fjala vjen. Fituese do na kërkonin në dasmë. Direkt, po. Cila është kënga që ti ke luajtur më shumë në dasma? Shkoj, ne më tepër kishim vinë variacione popullore. Po, kishte edhe pjesë tek muzikë të lehta, të vallëzimi. Po mi pra ndonjë këngë, çfarë më kujton? Po, janë shumë këngë. Janë shumë këngë. Ndonjë këngë që ti ke luajtur? Jo, në me klarinet nuk lunim pjesë kështu, me fjalë, me lunim popullore. Më tepër të lunte shëmonika. Cila është kënga popullore për shumë me kërkuar? Tek neve. Ah. Jo tani. Kënga popullore kanë shumë. Me fjalë janë është prokonistë, si thoni ju. Janë shkajtushka, janë hiollinet e të bëlligje tjera, e këtë dio. Pas ke harruar muzikën, më duket. E ke harruar pak muzikën. Astrid, të falenderoj shumë Një faleminderit. që më mirë prite në këtë bisedën tonë. Edhe po shija shumë gra që janë me motor këtej nga fshati juaj. Gra? Gra që i japin motorit. S'kam pajë. O, pashun, gjitha to. Sot për herë pajë ti Po, kështë grava. gra me motor. Se më baba ke marrë për vete këtë. Jo, do ndyshja jote di motorin. Po vetëm në shtëpi e mban? Qilë, Nuk punon dallë ndyshja? pension. Në pension. Pension, ato dy në pension. Pa 3 vjeqe ma voglo më ishtë gruja. Çfarë do i thuash vajzave? Edhe nipërve dhe mbesave. Çfarë t'i them? Unë se gjysh, i dua jashtë masë. I dua që të rriten, të bëhen, aq sa ka thënë Zoti, të bëhen të mirë, Zoti i ndihmoft, edhe mos i dhath me taskëran. Nuk kam më keq si taskëran. Unë dua më shpirt, si gjithë gjyshtar tjerë, i dua më shpirt, i dua shumë. Të falenderoj. Ta heqëm këtë mikrofonin, ti shko direkt tek Baktia, se e pash që keme merak për që janë aty. Shiko tani, a i mund të pronë, më ka lanë që edhe të lëvëdhis, pa dhe t'i ruj. Pa tjetër. Pa tjesë unë e dëmtoj ati. Pa djemë Shko, sa në gjithë. shko të falenderoj. Po viçat se pyetëm me sa viça ke, i bëj qilponën që të pyeti Flori Shparën për. Ja, nuk i stimuloj. Ja, Për qumësin? nuk i stimuloj, edhe qumë të shema, po nuk i stimuloj. Nuk i stimulon, Ja, ë? nuk i stimuloj, gjëna. Nuk ka gjë më të keqe, se nëse ne kemi të bëjmë me i kilemish, 14.000 lekë, që ai ka lënë një hall për të marrë një kilemish, ti ke fut stimulus, atë Po pse ka që drejti në këtë botë pa drejt?
Shumë i drejti, shumë. Jo, bashkë ishte... Vetëm ti që nga i vërtet, Shiko, tani, gjithë tjerët që nga në hileqar. Mund të ketë diçka brenda kjo që më the, mos ti, unë e kuptoj, po e fjalë mund të ketë i pikë dyshimi tek ideja jote që më drejtove tek pyetje. Po iki me këtë, sepse ti edhe me zi e fiton, një 5 lekë. Edhe ti ja jep një kilemiç 14.000 lekë. Atëherë se barku, nesër edhe më thotë më shtyte, ti mos i hangsh ato lekë. Kupton? Mos i hangsh ato lekë. Ose të marrim diçka tjetër. Marrim një vezje është hermetike. A vezja është luk. Çe përgjigje do marrun nga ti? Po thjesht ai është luk i Shqipërisë. Përgjigje negative. Atëherë, pse mos jemi pasur ku drejteje, të ngresh dorën në përshëndesës. Pse? Se bëra një ndeshje, ti me lekë blen. Kur e blen me lekë, pse mos ti ndeshëm? Po të kishe të jepte sot dikush 10 milion lek. Çfarë do kishe bërë? 10 milion lekë? Po. Po çfarë janë 10 milion lekë? Po çfarë mund bash me 10 milion lekë? Çfarë mund bash me 10 milion lekë ti sot me këtë çmim sot për shembull? Çfarë mund bash ti sot me 10 milion lekë? Për shembull, për çfarë? Ti e di. Nëse dikush do të jepte. Shiko. 10 milion lekë nuk ishte isha si e madhe leku. Edhe unë nuk di nga ta fillosh me të 10 milion lekë. Po cilat vrimat do kishe mbyllur? Shiko, 10 milion lekë nuk në mbrëma. Jo, harroje. Nuk janë shumë 10 milion lekë. Nëse ke një hall, 10 milion lekë janë një zero. Ku do ja jepja? Do bëjmë gjithë bukur që vjen. Ku do jepi unë? Ku do jepi unë? Ka përveç që më ku do jepi lekun? Po mirë pra. Ja kështu mund t'ja ndaje. Ç'a do i lësh gocave, vajzave, ç'a do u lësh? I kam thënë. I kam dhënë paje më të bukur. I kam dhënë shkollë. Asgjë. Nesër do më thonë nesër, baba që në lesh, po i kam dhënë paje më të bukur. U kam dhënë shkollë, u kam dhënë dije. U deri dije kishim në me fjallë nevojë për mua, u përgjigja ai sa pa të mundësi. Edhe jashtë mundësive. I kam dhënë paje më të bukur. Për shqeshje më të bukur i kam dhënë unë. Unë si baba. Po, i kam dhënë shkollë. Numrin tënd të telefonit ose të gruas tënde? Nuk ka. A, gruaja ishte me WhatsApp. Po ti pse s'ke telefon? Nuk e dua. S'kam që të telefon. Po ti më the shikon YouTube. Shumë televizor pra. Hap televizorin ti, shkoj në YouTube në atje. Televizor. Paguaj me... Po me fëmijët si fleti, me vajzat, me niprit, me mbesat. Flasin kalamajte? Nga celulari gruas? Po. Po pse ta ka hequr gruaja ty telefonin? Po s'kam që të unë, jo gruas heq telefonin, po s'kam që të unë. Si s'ke që do, pse? Si do të rripa? Po të ndodh një gjë këtu me lopën, si të lidhesh me atë? Që do ndodhë? Që do ndodhë për shirë? Asi jesë. S'ka që ndodhë. Po ta dije që do vdisje nesër. Çfarë do kishe bërë sot? Të dishur vdisje? Po, nesër. Çfarë do kishe bërë sot? Po, mirë sot se sa nesër. Po, të llogarisht ne, që është diçka nikë, vetë dekës në njëri. Po pra, prandaj po të them. Nëse do kishte ndodhur, e dije që do ndodhte nesër. Çfarë do kishe bërë sot? Të që kam bërë gjithë, që do bëjmë ne? Që do bëjmë? Do kishte ndonjë gjë me merak që do doja ta bëje? A, shiko, pengje njeriu ka, se nuk i plotson gjitha. Cili është pengu jot? Vallai. Pengu imi, si çdo njeri tjetër me fjalë, imagjinon që të realizojë gjitha, po nuk e arrin dot. Nuk e arrin. Një peng. Mund ta imagjinoj. Po një më të mandash se... Zdi që ta them, pengu. Pengjet tona janë... Një merak që ke në mos. A, meraku im. Po. Meraku im ishte pak në re. Sa t'jem, meraku im, personal. Mos më dhatë zotin i të skera. A, që ishë meraku? Që ti jesh mirë me shëndet. T'jem mirë. Mos më dhatë, sepse? Që da fosëm? Të shkosh spital, nuk ka njëri me dohë. Të shkosh farmaci, nuk merri mjekim të duhë. Ana që zotin mos në dhatë të skerat. Po. Në spital s'ka njëri me dohë. Të uroj shëndet. Po ti vajzën e ke mjeke, kështu që do të ndihmoj vajza.
pra! Tjetër gjë kjo. Astrid, faleminderit shumë. Astrid, falenderoj dhe të uroj shumë shëndet. Faleminderit. Më sugjeroni personazhet vërtet në Real People miq. Më jepni sugjerimet tuaja, më shkruani në rrjetet e mia sociale Florigjini dhe ndërkohë mos harroni të bëni subscribe në kanalin e YouTube-it edhe të lini një koment poshtë për të mbështetur gjithë personazhet që vinë në intervistë me mua. Gjithë mira, takojmë në episodin e radhës. Nëse të pëlqeu intervista, ndaje këtë video me miqtë e tu dhe mos haro, bëj subscribe në kanalin e YouTube-it Florigjini.